Sara Berisha është një nga personazhet më të dashura të publikut shqiptar momentalisht. Me ëmbëlsinë e saj ajo ka arritur të marrë zemrat e të gjithëve. Lidhja e saj me PM po ashtu komentohet dhe pëlqehet tema se si çift. Sara është shumë aktive në rrjetet sociale dhe ka bërë së fundmi një post shumë gazmor. Ajo ka zbuluar mesazhet me babain e saj, i cili ka dërguar të fala PM-it me një foto ku tregohen rezultatet e një loje futbollistike. Me sa duket, babai i Sarës dhe DJ-i njohur shenkan rival dhe përkrajnë ekipe kundërshtare si Milan dhe Inter. Kjo është e vetme arsye pse babai im dhe PM nuk do të shkojnë kurrë mirë, ka shkruar Sara sipër postimit.